Ministri Ashtëmbërues Sergej Lavrov, edhe një herë reagon në lidhje me qasjen e perandimit ndaj Serbisë, duke pretenduar se ata i përsërisin Serbisë, se do të përtëri negociatat për antarësimin e saj në BE dhe se shohen ato si krize familjes evropiane, por se është e nevojshme të njihet pavarësia e Kosovës dhe të mbështetet plotësisht sanksionet antiruse, shkruan gazeta ruse në gjuhën serbe Russia Today. Lavrov ka pretenduar si shëndrimi i NATO-s dhe Bashkimit Evropian ndaj Serbisë është i ngjashëm atë ndaj Turqisë, e cila kohët e fundit ka shfaqur dëshirën për t'u bashkuar BRICS. Duke komentuar interesimin në rritje të vendeve për antarësim dhe bashkëpunim me BRICS, Lavrov ka pretenduar se perëndimi paralajmëron se hyrja e Turqisë anëtare e NATO-s në BRICS është e papajtueshme me antarësimin e aleancës, ndërsa Bashkimi Evropian, sipas fjalëve të tij, ka reaguar shumë hapur, duke paralajmëruar se jo vetëm antarësimi në BRICS dhe BE janë të papajtueshme, por edhe se kandidati pritet të mbashkohet politikës së jashtme të unifikuar të BE-s në fushën e sigurisë. Është një urdhër i hapur për t'u bashkuar sanksioneve antiruse, nëse Turqia dëshiron të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian. E njëjta gjë është edhe me Serbinë, ata i thanë asaj se do të rifillojë negociatat aktive për antarësimin në BE, se ata e shohin atë si pjesë e familjes evropiane, por se është e nevojshme të njihet pavarësia e Kosovës dhe të mbështetet plotësisht sanksionet antiruse, ka thënë ministri rus. Ai ka shtuar se BE është gjithashtu një shoqatë demokratike që dikur është krijuar me qëllim të zhvillimit socioekonomik të Evropës dhe mirëqenies së popujve të saj. Ai është kthyer në një shtrirje të hapur të SBA-s, së fundi edhe të NATO-s. Bashkimi Evropian është kryer një marrëveshje me aleancën